Përshëndetje, mirë së rritë një herë në kanalin tim. Sot do ju tregojmë se si të përgatisim Nutella në shtëpi, që është jo vetëm shumë e shëndetshme se Nutella e vërtet, por është edhe më e shijshme. Fillimisht ju duhen 200 gram lajthi, të cilat do t'i piki në furrë të ngrohtë në 220 gradë për 10 deri në 15 minuta. Kur lajthi do t'jen gati, do t'i shohim që në sipërfaqe duken pak më të shëndetshme, që do thotë që kanë lëshuar ndyrën e tyre natyrale, gjë që është shumë e mirë. Tani lejthi do i vendosim në procesor dhe do i bëjmë blend për 3 deri në 4 minuta. Ja si duket pas 3 deri në 4 minutave, tani do i bëjmë sërish blend dhe këtë proces do e përsërisim 3 deri në 4 herë. Tani do i shtojmë edhe 2 lugë vaj lule diellit. Ju mund të përdorni edhe vajin e ulliri nëse keni dëshirë për një alternativë më të shëndetshme, por nuk do të jetë një shija. Do i bëjmë blend edhe një herë dhe ja si do të duket. Do marrim 100 gram çokoladë fondente dhe do ta vendosim si për një tasi me ujë të ngrohtë dhe do i përziejmë derisa çokoladat të shkrijnë. Kur çokoladat të kenë shkrirë plotësisht, do i shtojmë edhe përbërjen e lajthive që përgatitëm pak më parë. Do i përziejmë sërish mirë derisa të formohet një masë homogjene. Tani në fund fare do shtojmë edhe 2 lugë kakao dhe 2 lugë sheqer pluhur. Ju mund të përdorni edhe më shumë sheqer nëse e preferoni pak më të ëmbël, por mua më pëlqen pak ajo shija e çokoladës fondente, kështu që nuk përdora më shumë. Japim dhe një miksim të vogël të fundit dhe Nutella jonë është gati. Siç e pa dhe vetë, ishte jashtëzakonisht shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe më besoni se po e provuat një herë si recet, nuk do i ndaheni më pasi është jashtëzakonisht shumë e mirë për të ngrënë. Kaq ishte edhe për sot, shumë faleminderit për vëmendjen. Ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe te kanali YouTube. Gjithashtu na bëni follow dhe në faqen Instagram shqiblog.al ku jam shumë herë më aktive se sa në YouTube. Okay, bye.